Përshëndetje. Përshëndetje. Po. E ju jeni? Aziz Bitri. Nga vini? Jam nga rrethi i Tiranës, nga Shëngjergji. U, ka vënë ti. Banoj, banoj në Tiranë. Mi mirë, po famë në Shëngjergji, ë? Shëngjergji i domateve të famshme. Po, po. Ah, po, jëfja po kot fare. S'e njohun. Domate Shëngjergji. Shëngjergji s'ka vetëm domatet. Ore domaten pëlqej unë, po ky. Në rregull, po ka dhe në një frut tjetër, kështu. Ça fruti vlla, jepi, ha. Cili është fruti më i famshëm në Shëngjergj? Po, s'ka atje fiqe rrushka. Të thashë, pse nxitohesh kur flet? Po. Do më falësh se mosha nuk pyetet, po çfarë moshe keni? Unë jam 65 vjeç, kam punu si shofer. Kam punu si shofer gjithë jetën, po ka 7 vjet po kam pas qef muzikën, qysh s'vogli. Po, ke kënduar në timon. Edhe kam këndu në timon, po. Po, shumë mirë. Edhe ka 7 vjet që unë punoj me një ansambël. A, shumë mirë. Por jemi të përgatitur, kemi ardhur pikë. Aziz. Urdhëro. Ke dalë në pension? Kam dalë. Pension, ë? Sa kam dalë? Po ka një muaj. Një muaj? Unë kam 6 muaj, kam dalë në pension edhe s'po them asgjë, ja tani. Ça ka? Se të vjen rëndë? Ndërrojmë portat. I ndrojmë, hajde. Këndoj unë, po deshe. Aziz, po ça këngë është këndon? Ça natyre? Çuditërisht me të pa. Mua? Po, po. Hey. Më fal. Mos është ajo kënga Çuditërisht me t'pa ty. Se unë s'jam tirons, por... E kënon. E kënoj, e kënoj. E kënon. E kënoj. E kënon, e kënon. A më kastro, he në ti në folë një gjë. Is lale. Unë menoj më mirë që Azizi t'i kënoj si bylbyl si gjigahije e ne ma, ma vonë. Që kur thot timon shofer, ka marrë fund. Jepi Aziz. Shpërthej si një marmit me Ta benzinë kënge, ta keqe. kënge, çuditërosh. Çuditërosh, ë? Po. E lëshon Altini. Çuditërisht me t'pa ty. Ftyrën tate mori mo. U banë shumë që s'jemi pa. Ka që ko e ka që pa u pa. U banë shumë që s'jemi pa. Ka që ko e ka që pa u pa. Pas këm pas fatin e zi, amon, amon, që s'nalojnë për me u pa. Ritmi Që përgjek. s'nalojnë për me u pa. Kur i shoh unë shokët e mi e jaman, me të dashme do ka për ka. Azizi e ka futur pak me të pestën. Kur i shoh unë shokët e mi e jaman, me të dashme do ka për ka. Aziz, unë dua të them dy fjalë. Tironsi në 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 thelbin e tij është një figurë fisnike, është një figurë mikpritëse, është një figurë që e ka zemrën shumë të madhe. Mendoj që ne të katërt në fillim na ka pranuar dhe na ka futur në gjirin e vet. Kush? Na ka dhënë shumë. Tironsi, Tironsi, Tirona, Tirona. Në Tironën ne bëmë njau. Mendoj, mendoj që Tirana më jahu, Tirana. Mendoj që Mendoj që pa, Tiro, pa Tironsin, si individ e Tironsit, shumë gjëra në Shqipëri nuk do të ishin. Thuaja këto. Megjithatë, i nderuar Aziz, unë nuk mund të dal dot jashtë vetes. Për mua sot le të mbetet një kujtim i mirë për ty, me keqardhje të themi jo. Zoti Aziz, është një këngë që ia ka vënë vulën Fitnete Rexha, zëri i magjishëm i saj. Megjithatë, falenderoj që na i risolle këtë këngë. Um, unë kam rezerva, patjetër, të ritmit, por gjithsesi, kjo këngë do mbetet një kujtim i bukur për juve personalisht. Faleminderit. Zotri Aziz, bota e spektaklit është botë e ëndrrave. Unë shumë shpresoj që një muaj pas pensionimit, në këtë skenë ju keni realizuar ëndrrën tuaj. Dhe arsyeja pse nuk e preka të kuqen është se je veshur vetë me të kuqe. Jo. Mbase. Është se besoj që ju dëshironi edhe një herë të jeni në këtë skenë. Profesionalisht jam jo, mirëpo do them po. Faleminderit. Aziz, unë, unë, po të kishte guxuar ai atje të prekte të kuqen, unë ia kisha dhënë me filxhan kokës. Pensionistët, respekt për ne, ti do marrësh një po nga unë, edhe e ke të thatë. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Po të mos ishim ne, s'do ishin këta. Po, po. Ha? Faleminderit. Jemi ne të tre. Po, po. Faleminderit. Prit, prit, jemi jemi 2 me 2. Barazim. Dakord. Ju thatë të parët jo, ne të dytët po, fiton i dyti. Nuk është e drejtë. Ne jetojmë në një sistem demokratik. Publiku le të vendosë. Ore! O, do të vish edhe një herë ti. Mirë, mirë. Atëherë, prit. As nga publiku, as nga publiku, as nga ne. Varet nga ty, Aziz. Nëse herën tjetër premton në mënyrë korrup korruptive, të sjellësh 4 kile fiq, Fiq nuk ka ma tashi. Aziz, një këngë tjetër, edhe fajin e kishte Altini që e futi ritmin pak më përpara. Është e vërtetë edhe kjo. Do një këngë të bukur dhe herës tjetër je prapë këtu. Me kënaqësi. Dakord, tani. Një këngë tjetër. Jo, jo. Këngë tjetër. Jo tani mor, jo, pesëmbëdhjetë tjetër. Herën tjetër. Tani je kështu ti, me timon, pa timon, Azizi e fluturon. Je ky futja. Faleminderit, natë e mirë.